Butterflies, erschrocken ob der Jonas, mir fjord zu ohne Fem. Denn nuk je zjas, dëm bëti shtrëngoj dhe, për mbahem, për brenda më dhem, dhe i për të njo. Syta pësh ma shkrimi, me ti lishe gjithmon. Tani je shok, po i vije fundi, për adhe son është bon. Më plase krejt, kur dy fjallë si për njejt, pse zin të trebër drejt, nuk je nevoj me mrejt, oh, nuk je kuptoj, pse e ndjen të të nevoj, tregu ma do mbaroj, kjo e malku e loj.